Vetëm deshta një plotësim se po i harron projektet investive. Po i harron kolegu projektet investive më të mëdha që ka pas në sektorin e ujrave, të pijes dhe në trajtimin e ujrave të zeza i kanë shku Prizrenit nga Partia Demokratike e Kosovës. Është i vetmi qytet në Kosovë dhe ndoshta edhe në rajon që ka investimet më të mëdha dhe më të mira shkencore, teknike, teknologjike, projekt që ne ja kemi lënë për ta përfunduar trajtimin e ujrat zeza të qytetit. Dhe në atë kohë kanë fillu studimet, pregaditjet, jo vetëm për Prizrenin që kanë fillu investimet e trajtimit ujrat zeza, po edhe për Pejen, edhe për Gjakovën dhe për shumë qytete tjera. Pra, shihni realisht dhe folni sa herdoni, por me harru qytetin e Prizrenit investimet në ujë dhe në trajtim të ujrat zeza, do të me konë kohë gja me probleme shëndetësore në kuptimin e të pomit.